Ditën e sotme, Sali Berisha zhvilloi një komunikim live me ndjekësit e tij në Facebook. Një nga ndjekësit me emrin Erion Braçe e pyeti atë se çfarë bën kaq të sigurt se do të fitojë. Doktor Sali Berisha, çfarë ju bën kaq të sigurt në fitore kur dihet që bashkitë kanë arkat bosh dhe janë edhe me kredi? Pyet ndjekësi. Berisha përgjigjet: "E vërteta është se një seri bashkish janë tërësisht falimentuara, por nuk mundet kurrë një njerëz të qëndrojë duar kryq përpara së keqes. Por shet të keqen me sy, detyra më kryesore është ta ndalosh atë. Aty ku ndalon të keqen lind shpresa, lind mundësia," thot nëngrata.